Një aksident tragjik i mori jetën në moshën 36 vjeçare i shiklistit të Vllaznisë Aleksandër Lazrit. Ai ka qenë duke ulltuar me motorciklet në aksin rrugor Gurizi Shkodër, kur në fshatin Nganjoll ka humbur kontrollin e mjetit, duke u përplasur me një mur rrethuese një banese e më pas ka përfunduar në kanalin anësor të rrugës. Kanë qenë banorët e zonës që pasi kanë dëgjuar shurmën, kanë shpejtuar t'i japin ndihmën e parë, por rrugës për në spital 36 vjeçari si pasoi plagëve të marra ka ndëruar jetë. Janë vetë banorët që i dhanë ndihmën, që tregojnë për TV1 Channel momentin e aksidentit fatal për i shiklistin e Kuqe Bluve. Mjetë e kam shminelt, pa, ku e vërë të kërboni tup, e që i kë shokuj për dushtë, e dul hypin makinë me tof, të shorus, gjithstanin. Ishim të punuat e nërë, kur në ime matorin, isha të dalë me vetë kur dola vrep, thoin vrep, erdhë me gjithë me në kanal, e murë me e zjarë me unë me këtë kujshin, e vume në makinë, plëm pushket, e që ma tje kur dolen këta se murën policisë, thane që ka kanë rruj jetë. Mësot se Aleksandër Lazri kishte vetëm 3 ditë që ishte këtyr në Adhe, pasi prej vite shjeton dhe punën së bashku me familjen e ti në Itali. Baba i dy fëmijëve kishte ardhur për të ndjekur garën e rrethit ciklistik, dhe gjatë etapës Tiranë-Shkodra i ka qenë i pranishëm për të parë nga afër të rinjtë ish ekipit të tij të zemrës Vllaznisë. Lajmi për ndarjen e parakoshme nga jeta ka tronditur jo vetëm familjarët, por dhe opinionin sportiv dhe kolegët e tij.